Të dhënat nga Agjencitë e Sundimit të Ligjit zbulojnë se pasuri me vlera miliardëshe të fituara nga krimi i organizuar vazhdojnë të jenë duart e bandave kriminale që operojnë në Ballkanin Perëndimor. Pas rënies së komunizmit, mbi 20 klane kriminale shfrytzuan boshllokun e krijuar për të ngritur perandoritë e tyre të bazuara në tregtinë e kokainës, kontrabandën e duhanit dhe trafikun e qenieve njerëzore. Rrjetet të shtrira në disa kontinente, këto grupe kanë gjeneruar miliarda euro, të cilat janë futur në ekonominë e rajonit përmes skemave të sofistikuara të pastrimit të parave. Në një kohë të shkurtër, qytetet të tëra u ndërtuan pa një shpjegim të qartë për burimet e financimit, ndërsa ekonomia lokale u zhvillua kryesisht në sektorin e ndërtimit dhe shërbimeve, fusha këto ku është dokumentuar se pastrimi i parave është shumë i lehtë. Hetimet zyrtare konfirmojnë se këto grupe vazhdojnë të jenë aktive duke mbajtur nën presion vendet e origjinës dhe duke siguruar hapësira të reja për të legalizuar fitimet e krimit të organizuar. Në mbar zonën konstatohet disbalans në mes investimeve dhe të hyrave legale që janë realizuar brenda këtyre viteve në ekonominë e Ballkanit. Prova tregojnë që grupet e përfshira në krimin organizuar ndërtuan perandoritë e tyre ekonomike dhe ato të shpërlarjes së parave në zonën e Ballkanit. Grupet shqiptare kriminale i gjenë sot në Amerikën Latine, i gjenë sot të shpërndara në vendet ndryshme të Bashkimit Evropian në trafikun e drogës, veçanërisht kokainës, në vende si Anglia, Belgjika, Hollanda, Gjermania. Nga raporti dhe analiza e prokurisë posaçme janë evidentuar përafërsisht 16 grupe kriminale të rrezikshme, të cilat operojnë kryesisht në Itali, në Belgjik, Holland, Spanjë, Gjermani, por dhe me grupet kriminale shqiptare kemi një bashkëveprim. Thjesht në Kosovë nuk mund të themi se kemi strukturë të qartë të familjeve kriminale, sigurisht se mund të kemi të ngjashme në shtete të ndryshme, apo ndonjë strukturë shumë zhvilluar që mund të ketë lidhje të drejtë për drejta edhe me institucionet shtetërore. Megjithatë, ne kemi pasur hetime ku kemi targetu grupe të ndryshme kriminale që merren me trafikimin e heroinës, merren me trafikimin e kokainës, merren me trafikimin e qenieve njerëzore dhe krime kibernetike. According to our official data, and I'm quoting now the Serious Organized Crime Threat Assessment for 2024, we have officially 11 big organized criminal groups, out of which, and I'm again quoting, vast majority has more than 30 members. So unfortunately, Montenegro in the past 10 years became notorious, like a famous destination when everyone who came here knows about these links and about these big two gangs smuggling cocaine from Latin America. They were not only smuggling, they were actually producing cocaine together with Latin America drug gangs. Nga hetimet që kemi pas deri me tani, kemi ardhur në përfundim se ekzistojnë grupe kriminale që merren me heroin nga Turqia, kemi grupe kriminale që merren me kokain nga shtetet e Amerikës Latine, pastaj kemi grupe kriminale që merren me marijuanë që ndërlidhen me Shqipërinë, dhe kemi edhe kontrabandim të migrantëve nga Siria dhe Afganistani. Vendet e Ballkanit kështu supozohet se dalin pak më lart se ky trend, dikon tek 6 apo 7% e GDP-s vendet që mundet mu shfrytzu për financat paleqme. But what I can tell you is through many years of research and many official and unofficial intelligence and other reports we faced with, we are talking about definitely billions of euros over the course of, let's say, at least last 10 years. Është sigur që është në miliarda, nuk bëhet fjalë për miliona. Ne deri para disa vitesh e mbasnim edhe këtë numrin e edhe sipërfaqet e dhëna me leje ndërtimi, domethënë kishin arritur disa miliona. Tani nuk i numëron me njëri, nuk i përllogarit njëri, sepse po ta të japësh vlerën e tregut ose një vlerë të arsyeshme tregu, bëhet fjalë për patjetër me miliarda. Nëse shohim zhvillimet që e mbo nëpër qytetet e Kosovës, nëse shohim nivelin e ndërtimeve,
nëse shohim cilësinë e tyre, atëherë nuk ka bazë që gjithë këtu pare me ardhë në rrugë të rregullshme. Pra është e qartë që në pjesë e madhe e këtyre pareve ka ardhur në mënyrë të kundërshme, pra ka ardhur prej bizneseve që janë të kundërshme. Është vështirë të përcaktohet kjo për shkak se nuk kemi një statistikë të precizuar për këtë çështje, por kur themi për vlera mesatarisht të larta flasim për miliona euro. Veprimtaria e grupeve kriminale që prokuroria speciale i ka hetuar, lirisht mund të them se kanë përfituar sasi të mëdha të hyrave të kundërligjshme. Prandaj ne jemi duke i gjurmuar nëse ato të holla i kanë investuar në Kosovë apo jashtë saj. Hetimet e prokurorisë posaçme kanë treguar që një pjesë e konsiderueshme të ardhurave të cilat burojnë nga aktivitetet kriminale të paligjshme janë investuar apo injektuar në sektorin e ndërtimit, në biznese të ndryshme, në subjekte tregtare, në llogaritë bankare në emër të subjekteve tregtare apo të personave të tretë të afërm të personave të dyshuar. Ne e identifikojmë kryesisht sektorin e ndërtimit. Këtu është më së lehti të shpërlohen paratë efektuar në mënyrë të kundërligjshme, por natyrisht nuk përjashtojmë as sektor të tjerë, sektorët e veturave, për shembull sektorët e restoranteve apo edhe investimi në kriptovaluta me qëllim që të pastrohen paratë e krimit. Agjencitë e sundimit të ligjit nuk ka një llogaritë përafërt se sa para janë shpërlarë në Kosovë dhe në mbar rajone. Sipas UNODC-s, llogaritës së sasia e parave që pastrohet çdo vit brenda një ekonomie është në mes 2 deri në 5% të bruto produktit vendor. Nëse kjo kalkulohet me shifrën e GDP-s në Kosovë, atëherë bie që brenda një viti në Kosovë pastrohen nga 200 deri në 500 milion euro. Kjo shumë është bukur e lartë, ndërsa shifrat e sekuestrimit nga autoritetet janë përafërsisht 10 milion euro në vit. Pas luftës, sistemi bankar i Kosovës u ndërtua me rregulla të ashpra, të cilat pengonin futjen e paras në kesh në banka dhe reduktonin mundësinë për shpërlarjen klasike të parave. Por, përtej kufive të këtij sistemi, zonat të pasigurta, veçanërisht në veri të vendit, u shndruan në stret të sigurt për krijimin e pasurisë së paligjshme, e cila më pas u pastrua në zona të tjera të Kosovës dhe Serbisë në formë të hapur. Nga mesi i viteve 2000 deri në vitin 2013, 4 komunat e Kosovës mbetën jashtë çdo kontrolli ekonomik e financiar. Sipas të dhënave të autoriteteve, gjatë kësaj periudhe, grupet kriminale nga Serbia dhe Kosova përfituan qindra miliona euro nga kontrabanda. Dëshmitë tregojnë se paratë që këto grupe i ruanin në kesh u legalizuan nëpërmjet një vendimi politik. Në vitin 2013, Parlamenti i Kosovës nxorri një ligj për amnestinë, me të cilën të gjitha veprat e kontrabandës dhe shmangjes nga tatimit në veriun e Kosovës amnestoheshin. Ky veprim mundsoi amnesti të përgjithshme për miliona euro të fituara nga kontrabanda që ishte zhvilluar për 13 vite me radhë. Vlera e mallit e cila është eksportuar nga Serbia në drejtim të Kosovës ka qenë diku në rreth 45 milion euro. Shmangjet gjithmonë në për secilin vit ka qenë nga 12 deri në 15 milion euro. Kryesisht kemi pas derivate, duke mos përjashtuar edhe kategorinë tjetër të mallrave, siç janë mallrat ushqimore. Po flasim për një shumë rreth 150 deri në 200 milion euro shmangje nëse do marrëm për 2-13 vjet sa kanë ndodhur. Përafërsisht aty. Ku kanë me të parë? Përcjellja këtyre parave ka qenë problematike. Ka qenë problematike sidomos pas ligjit të faljes së borxheve dhe amnestisë. Gjitha ato vepra të cilat kanë ndodhur në atë pjesë janë amnestuar edhe nuk kemi pas më kompetenca për vazhdimin e hetimit të tyre. Ju i njihni këta njerëz që janë marrë me kontrabandë, kanë pas procedime penale. Po. A janë përfshi këta njerëz në biznese të ligjshme? Një pjesë e tyre po. Një pjesë e tyre pas saj kanë filluar edhe kanë kryen veprimtari, janë aktiv në Kosovë dhe gëzojnë bizneset të tyre. Kryesisht në ndërtimtari, në shërbime? Gjitha fushat. Shërbime, ndërtimtari, import, eksport, gjitha fushat. Normalisht, nëse në amnistu paratë që kanë ardhur për kontrabandës, ato nënkupton që ato kanë hyrë në ekonomi. Sot i kemi në ndërtime, sot i kemi në bizneset e tjera, mund me qenë
kompani që shesin vetura, mund me qenë kompani që shesin shërbime, taksist, e të tjera, pra ato para që kanë ardhur për kontrabandë sot janë pastru në Kosovë. Lidhjet e disa kompanive të ndërtimit me shpërlarjen e parave të krijuar nga kontrabanda në veri janë të dokumentuara në raportet zyrtare të institucioneve të vendit. Lagjet e tëra janë ndërtuar nga biznesmenët e cilët ishin ndjekur për kontrabandën në veri, por të gjitha hetimet pushuan pas nxjerrjes së ligjit për amnesti. Të dhënat e tjera tregojnë që paratë e tjera të krijuara nga grupet kriminale jashtë veriut përfunduan në qarkullimet të lehtëshme brenda Kosovës. Kompanitë të ndërtimit, bizneset e shërbimeve, kazinot dhe bizneset e tjera mundësuan që paratë e fituara ilegalisht të vendosen në qarkullim legal pa u hetuar nga autoritetet shtetërore. Skema e shpërlarjes është e thjeshtë dhe shkollore. Kompania që nis ndërtimin siguron leje ndërtimore dhe merret me çështjet juridike të kontraktimit të banesave. Ndërtimi i objektit kryhet kryesisht me transaksionet e njohura si transaksionet e kompenzimit. Kompanitë ndërtuese, të cilat funksionojnë në bazë të keshit, angazhohen për të kryer ndërtimin në tërësi. Këto kompani paguajnë materialet dhe punëtorët me kesh, ndërsa pronari merr kompenzim prona apo njësi banesore, të cilat më pas mund të shiten nëpërmjet transaksioneve bankare. Banesat tutje mbahen në pronësi nga kompanitë ndërtuese ose shiten me çmime disa herë më të larta, duke përdorur kontot bankare. Skema mundson që individ apo biznese të panjohura, që duke përdorur paratë e krimit, të krijojnë kapital të pastër financiar, i cili është i qarkullueshëm nëpërmjet sistemit bankar. Për të ndërtuar një pallati duhet marrësh leje në Bashkinë e Tiranës. Aktualisht kompanitë që marrin leje në Bashkinë e Tiranës nuk kanë kapital ekonomik nëse shikon dhe i analizon ato nga qendrat e biznesit. Pra, është një kompani që në pamje të parë duket e pastër për sa i përket lidhjes krimit, por që arrin të sigurojë lejen e ndërtimit. Dhe pastaj është faza e dytë, e cila futen investitorët. Dhe investitorët nuk i kontrollon askush. Pra, një trafikant droge, një kriminal, një vrasës mund të injektoj paratë e veta në gropën tashmë të hapur me lejen e Bashkisë Tiranës. Mirë po, arsyeja pse në Kosovë është shumë ma lavërdishme, është shumë ma lehtë me pastru paratë në ndërtime, është sepse ndërtimet janë të ndërlidhura me patundshmërinë, që nënkupton investitori që ndërton dhe i sheh. Çka do me thonë kjo? Kjo do me thonë që unë muj me ardhë në Prishtinë me ndërtu një objekt super luksoz, mirë po vlerën e investimeve me shti të njëjtë me deklaru në ATK, pra të njëjtë me një kompani konkurrente që është. Megjithatë, investimet që unë i kumboj janë jashtëzakonisht cilësore, janë të mira. Çka nënkupton? Unë muj me e qit me nshitje qatë apartament, me e shit me çmim 2 fish ma të shtrejtë se sa konkurenca jeme. Teoretikisht në Kosovë, me pare të krimit, a mundet një qytetar me ndërtu një shtëpi luksoze pa e pas asnjë parë në bankë? Duke u nisur nga fakti se ekonomia jonë është ekonomi e bazuar në masë të madhe në cash. Kemi raste të shumta kur sidomos bizneset apo edhe personat fizik bën ndërtimin e objekteve edhe me para cash. Format e kompenzimit janë forma shumë të shpreha të ndërtimit, sidomos të ndërtimin në Kosovë, dhe në këtë rast mundësia e grupeve kriminale apo kriminalëve që të fusin para është me parat me lehtë. Qysh mrin ato me kalu këtë filtrin e 10.000 euro dhe mi legalizu parë? Supozohet që ka pagesa që realizohen kerr, domethënë tek materiali ndërtimor deri tek ndërtimi. Pastaj pjesa tjetër domethënë mundet më do komplet legale, domethënë po si kanë arrit me orderi tek ky investim, domethënë është ai rreziku në vete që e bart ky sektor. Qysh dyshoni që në shpërla parët të blesh shtëpinë pej? Njeri prej të pandorëve ka një shtëpi në një fshat të pejës, të cilën shtëpi e ka shitur për gati 1.980.000 euro,
dhe ka përvilluar një kontratë nëse nuk gaboj të bëj fjalë për vitin 2019. Një djaloshi të moshës 20 vjeçare i cili jeton në Amerikë. I njëjti me njëherë pas shitjes dhe sigurimit të kësaj kontrate, fillon disa deponime cash në llogarinë e tij bankare, bëhet fjalë për të panderën, pra. Ku i deponon 7.000 euro nëse nuk gaboj në 3 faza, ndërsa arsyetimi i deponimeve të këtyre ceket nga shitblerja e shtëpisë dhe numri i po asaj kontrate nga e cila nuk e ka pranuar asnjë hyrë. Unë nuk shoh asnjë dallim në mënyrën se si operacionalizohet ndërtimi. Pra, dikush merr një leje ndërtimi, atë leje ndërtimi ai mund mos ketë para ta ndërtoj atë projekt, por i jep të gjitha punët, proceset, i jep me clearing e quajmë në Shqipëri. Pra, secili me përsipër të kryej një proces caktuar, që nga struktura tek fasadat, si thash, dhe në këmbim të kësaj nuk me para, por merr pjesë të ndërtimit, të pronës. Dhe fillon bën shitje ndërkohë që ai nuk e ka ndërtuar akoma, pra prona nuk është finale. Dhe fillon bëhet shitja me kontrata porosie, siç quhet, dhe fondet kanë hyrë tashmë në sistem. Përderisa Kosova po bën njëjtë gjë me Shqipërinë, besoj që jemi në të njëjtat në një situatë, besoj. Me një ndryshim ligjor, është hjek që ndërtuesit me raportu në njëf. Pse ka ndodhur kjo? Nuk e dina pse ka ndodhur dhe është tepër interesant që as temë nuk është bu. Do të thonë as temë në media nuk është bu. Sepse çaq është hjek në mënyrë, nëse mund të them ashtu, shumë profesionale, shumë tinxare, sa kërkush nuk e ka marrë vesh. Pra, plotësi ndryshimet e ligjeve kur është bu ligji që i obligon, domethënë cilat janë bizneset, subjekte raportuese në njef, ka qenë ndërtimtaria në kalumen. Në ndërkohë, ajo ka qenë edhe na për draftet. Ka qenë dikun edhe te leximi i parë, mirë po është hjek në ato amandamente që propozohen prej deputetëve që nuk është marrë vesh as pse është hjek, as çysh është hjek. Normalisht, nëse hjek në 2015 ky obligim prej politikanëve, pra që ndërtuesit mos me qenë subjekte raportuese në njef. Dhe nëse prej 2015 deri sot na shohim këtë bumë të ndërtimeve, atëherë këtu diçka ka. Edhe po e dina sponsorizuesin. Absolutisht është i qëllimshëm, sepse ndërtimi në secilin libër që e lexon për pastrimin e parave, në secilin dokument, në secilin analizë, jo vetëm Kosovë, por gjithku në botë, ndërtimi është njëra prej fushave më të arta për pastrimin e parave, sepse ti ki mundësi me fry faturën e investimeve që ke bërë dhe rrjedhimisht me i pasru parat e pesta. Mira pallate, hotele dhe shtëpi luksoze janë ndërtuar në Ballkanin Perëndimor duke përdorur para të gjeneruara nga krimi i organizuar. Dokumentet zyrtare dhe hetimet ndërkombëtare zbulojnë se rrjetet shqiptare dhe slave të krimit të organizuar kanë pasur një strategji të qartë që një pjesë të fitimeve ta investojnë në vendet e tyre të origjinës, duke e futur kapitalin e paligjshëm në ekonomitë e ligjshme të Ballkanit Perëndimor. Në tregjet si ato të Ballkanit, ku qarkullimi i paras bëhet kryesisht në kesh, grupet kriminale gjetën terren të favorshëm për të fshehur burimet e pasurisë së tyre. Por, përtej sektorit të ndërtimit dhe tregut të pasurive të paligjshme, një tjetër industri mbeti një kohë të gjatë jashtë vëmendjes së institucioneve. Industria e kazinove dëshmohet se u përdor për shpërlarjen e parave. Me taksa të ulta dhe mbikëqyrje të dobët nga autoritetet, Kosova u shndrua në një pikë të rëndësishme për këtë veprimtari. Në vend brenda pak vitesh, u hapën mbi 470 lokale të lojrave të fatit, përfshirë kazino, duke krijuar një rrjet të gjerë që mundësonte pastrimin e lehtë të parave duke përdorur teknika shumë efikase. Statistikat tregojnë se me një popullsi prej rreth 1.2 milion qytetarësh të rritur, Kosova kishte një kazino për 2500 banor. Ky është një përqendrim shumë i lartë nëse krahasohet me vendet e rajonit. Industria e cila lulëzoi për vite me radhë, u mbyll me një vendim të qeverisë në vitin 2019. Por, ekspertët besojnë se ndikimi i saj në pastrimin e parave ishte shumë i madh dhe me pasoja afatgjate për ekonominë e vendit. Kazinot janë një mundësi e mirë të shpërlarjes së parave. Nga ana aspekti doganor është problem të dim sepse nuk e dim deklarimet e tyre sa i kanë deklaruar se i kanë ata fitim. Mirë po, ki parasysh që secili qytetar ka mujt me shku me lujt me kesh, edhe
të i humba ato para, ndërsa kompania e cila ka fituar t'i deklaroj si fitim edhe t'i lancojnë në tregun kosovar ato mjete. Nuk përjashtohet mundësia që kjo veprimtari të jetë përdorur për shpërlamin e parave. Për arsye se bizneset të cilat janë marrur me këtë veprimtari, qofse ato përmes aparateve të lojrave të fatit apo përmes të bigjozit i cili ka qenë i organizuar, kanë mundur lehtësisht që të bëjnë futjen përmes aparatit të mjeteve në mënyrë të vazhdueshme me qëllim të gjenerimit apo përpjekjes për të gjeneruar fitim. Njëna prej elementeve që përmendet tu është fakti që aparaturat kanë leju me fut pare cash dhe pretendohet që njerëz kanë mujt me shku me çanta dhe me i fut aty pastaj mu legalizu si pare të leqme. Është e vërtetë se ka mujt me fut paret cash, po nuk mundsh me përcaktu fitimin. Do të thotë ai në marrëveshje ndoshta në marrëveshje me një kompani ka mujt me ndodh, po në bazë dhënave që kemi na kompanitë e lojrave të fatit, shumica prej tyre akuzohen për mungesë jo, po për shmangje tatimi, jo për tatim të tepërt. Do thotë që kanë deklaruar më shumë se që ka pas. Ballkani është një shoqëri tradicionale, ku marrëveshjet gojore vlen disa herë më shumë se sa ato të shkruara. Krimi i organizuar, i qeverisur nga normat kanonore, arrin të zhvilloj kontrata gojore, të cilat janë të pagjurmueshme për autoritetet. Hetimet tregojnë se duke përdorur parat cash dhe formën tradicionale të kompenzimit të pronave, grupet kriminale kanë arritur të legalizojnë investimet e tyre në sektor të ndërtimit dhe në sektore të tjerë. Bizneset të tjera si ato të shitjes së makinave dhe lokalet hoteliere dyshohet se përdoren sistematikisht për të legalizuar paratë e fituara nga krimi. Vlera e veturave kryesisht bëhet në për stërshitje, kur vlera e një veturës që është në hymje, domthonë deri të përfundon stërshitet disa herë brenda kompanive dhe në fund përfundon në vlerë 3 fish më të lartë se sa që ka qenë vlera e importit. Në realitet, ne kemi disa metodologji që mundin më përdorë në shpërlarjen e paras përmes sektorit veturat e shtrejta, domthonë duke gjatë importit, po ashtu duke përdor edhe biznese jashtë Kosovës, po edhe bashkëpunim me bizneset të cilat janë në Kosovë, bizneset të regjistruara, por edhe persona fizik që të cilët bashkëpunojnë, duke e rritur zinxhirin e shpërlarjes së paras. Ekzistojnë edhe shërbime të tjera të cilat ofrohen. Në rastet konkrete kemi dyshime se shërbimet e konsulencës, të cilat është mjaft e vështirë që të vërtetohen shërbimet të cilat ofrohen dhe të cilat janë në vlera të larta, mund të jenë si mjet i cili përdoret për shpërlamin e parave. Nëse flasim për veprimin operativ, kjo është një ta marrë me shembull, ne kemi një autolarje, apo kemi një kafeteri, apo kemi një butik, i cili po të shtrohet një kontroll, shifet se ka një qarkullim shumë vogël, por nëse i kontrollojmë dhënat financiare apo deklarimet që i bëjmë pranë autoriteteve, ata kanë një deklarim shumë lartë e që është në jo profesionalitet me punën që ata bëjnë. Do të thotë, ky veprimtari kryhet duke deklaruar shitje, apo duke shtypur faktura fiktive, që në rastin konkret nuk kemi blers. Ata vetëm e bojnë raport një ditor duke deklaruar një rritje enorme të fitimit në baza ditore apo periodike. Kjo du të na jep një sinjal të qartë se këtu diçka nuk është në rregull dhe ne do të orientohemi sepse ne nuk kemi shumë, si themi, arsyeshmëri të njerëzve se po ne po japmi buxhetit shtetit mjete financiare. Nuk na nevojiten, buxhetit të shtetit tonë nuk i nevojiten pare të pesta. Buxhetit të shtetit tonë i nevojiten pare që janë të lishme e që rrjedhin nga puna e ndershme e bizneseve dhe punëtorëve tonë. Raportet ndërkombëtare dhe ato të shoqërisë civile flasin për miliarda euro të cilat janë shpërlar nga krimi organizuar në rajonin e Ballkanit.
Në kundërshtim me këto statistika, të dhënat e autoriteteve tregojnë për një sasi të vogël të parave të cilat janë konfiskuar në operacionet gjatë 25 viteve të fundit në mbar rajon e Ballkanit. Grupet shqiptare e slave, të trajnuara kryesisht nga mafia italiane, kanë arritur që me perfeksionizëm të ikin autoriteteve dhe të ndërtojnë perandoritë e tyre financiare të investimeve në Ballkan. Më lejo të theksoj një fakt, sa i përket aspektit bashkëpunimit juridik ndërkombëtar, ne si prokurori jemi të dëshmuar se jemi të përgatitur profesionalisht edhe jemi partner serioz të shteteve tjera, qoftë rajonit, qoftë Evropës, megjithatë ne kemi një pengesë, nëse mund ta quaj kështu juridike, sa i përket qasjes në informacione në institucionet ligjzbatuese ndërkombëtare. Për shembull, jemi të hendikepuar në qasjen e informacioneve në Interpol, Europol, Eurojust e kështu me radhë. Një informacion që një shtet anëtar i Interpolit mund ta merr për 1 ose 2 ditë, ne nuk mund ta marrim ndoshta edhe për 1 vit. Prandaj lufta e suksesshme e krimit ndërkufitar përfshirë pastrimin e parave, unë mendoj se bëhet e suksesshme plotësisht nëse kemi bashkëpunim plot me të gjitha shtetet e rajonit. Nëse ne i referohemi Serbisë, për shembull, ose edhe Spanjës, unë me kompetencë them se nuk mund të gjurmohet asnjë vepër kriminale me këto 2 vende të cilat fare nuk bashkëpunojnë me neve. Informacionet që ne posedojmë është se njerëz kryesor të krimeve në Kosovë janë strehuar në Serbi ose në Spanjë. Prandaj unë apeloj që të jetë parasysh ky fakt dhe Kosovës të mundësohet qasje e barabartë në të institucione ligjzbatuese. Për një periudhë 5 vjeçare, nga statistikat tona, për një periudhë 5 vjeçare, vlera totale e pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara kap shifrën 182.5 milion euro. Pra ju shikoni vetë se çfarë qasje ka pasur prokuroria e posaçme në drejtim të masave kundër produkteve të veprës penale. Pashtu unë dua të theksoj që strategjia e ndjekur nga prokuroria e posaçme në drejtim të masave kundër produkteve të veprës është shtrirë në 3 dimensione. Pra, së pari, në sekuestrimin dhe konfiskimin e produkteve të veprës penale, në konfiskimin e vlerës, në konfiskimin e barazvleftës, pra vlerës ekuivalente, dhe së treti, në aplikimin e ligjit 1092, datë 3/12/2009, për parandalimit dhe goditjen e krimit të organizuar, trafikimit, korrupsionit nëpërmjet masave parandaluese të pasurisë, siç quhet ndryshe ligji antimafia. Dhe sigurisht kjo qasje ka sjellë atë rezultatin që unë ju thash pak më përpara, vlera 182.5 milion euro, mendoj që nuk është një vlerë e vogël dhe që duhet marrë në konsiderat në punën e kësaj prokurorie. I would say we still are operating all in the level of statistical error. Because if you are talking about 8 million of laundered money in 2023 of cases, that's ridiculous. Because that very year we had at least 700 million, if not a billion, of money from cocaine smuggling, cigarette smuggling, and potentially some smaller amounts from marijuana, arms, human trafficking, and everything else that is happening, and simply nothing. Në Kosovë ka evazion deri në 500 milion euro mbrana vitit, varësisht prej matjeve që shbohet, por që po supozojmë 300 deri në 500 milion euro evazion fiskal. Dhe pyetja është ku shkojnë këto pare? Këto pare rikthehen prapë në ekonomi. Dhe në mas të madhe evazioni fiskal luftohet prej ATK-s me aq sa munden, por në mas të madhe nuk njeket edhe pastrimi i parave. Duke përdorur ndërtimet, kazinot, e bizneset të shërbimeve dhe format të tjera të ekonomisë, krimi organizuar arriti të shpërlajë në zonën e Ballkanit miliarda euro. Vizitorët impresionohen me ndërtesat e larta që krijojnë një realitet të rrejshëm se zona e Ballkanit është e zhvilluar ekonomikisht. Në realitet, pastrimi i parave solli varfëri për qytetarët të thjeshtë dhe dominim të krimit mbi ekonominë dhe demokracinë e vendeve të Ballkanit.
let me just give you a few examples. We have the president of the Supreme Court that is being charged for the organized crime. We have the former special prosecutor for corruption and organized crime again being charged as an organized crime member together with his colleague from the police who was deputy police director responsible for fighting organized crime. And in separate case we have the former police directors, plural, being also charged for organized crime, but this one participating in the cigarette smuggling. So all those things, although not yet terminated by the final verdicts of the court, point out what we already know, and that is that the organized crime was capturing Montenegro for at least 2 decades. Në fakt, unë e shikoj tashmë në një cikël pothuajse të mbyllur këtë dhe e shikoj pasojat shumë të rënda për ekonominë, për shoqërinë shqiptare, po edhe politikisht, po themi. Çfarë ka sjell ky invazion i krimit organizuar në Shqipëri, ka sjell erozionin e demokracisë, pra blerjen, pra është përfshirë deri aty sa të ndryjë në mënyrë direkte në demokraci, kur shikojmë që anëtarët të krimit organizuar në fakt kanë fuqinë të emërojnë dhe deputet në Parlamentin e Shqipërisë, ose të futen vetë si deputet në Parlamentin e Shqipërisë. Në ekonomike, shumë bizneset cilat tashmë kanë dalë jashtë loje, sepse parat që injekton krimi organizuar janë të stërmëdha dhe askush nuk mund të konkurojë me këtë fuqit madhe ekonomike. Në aspektin e institucioneve të tjera shtetërore, ne kemi parë që ato përveç politikës kanë arritur të blejnë gjyqtar, prokuror, drejtor të administratës, kryetar të bashkisë, në zyre të cilëve ndonjëherë ecin sikur janë në shtëpinë e tyre, për të përfituar dhe më shumë territor, dhe më shumë mbrojtje, dhe më shumë, po themi, përfitime tjera ekonomike nga parat e qytetarëve shqiptarë. Apparently, according to some estimates, tens of billions of euros were money laundered through Montenegro, mostly in construction and real estate. And what is the first, for example, outcome? That the prices of a real estate, especially in the coast, are like in Monaco, like in French Riviera. That's not a real value. Come on, we cannot not compare French Riviera and prices in Montenegro. Last summer, there was like reports and real estate agencies were advertising that the 1 square meter in the apartment in Tivat Bay was 10,000 euros, 1 square meter, or 14,000 euros. So now Montenegrins, because it's so crazy expensive, because of that irrational growth, Montenegrins are going to Albania, to Greece, to Turkey for summer vacation, because they cannot afford Montenegrin costs. Po ata që vinë të vizitojnë Shqipërinë, vinë në hotele, vinë në resorte, vinë shohin downtownin qendrën e Tiranës, nuk shohin jetën normale shqiptarëve. Ata nuk kanë interes normalisht dhe s'kan as detyrimin që të shohin se si jeton një familje shqiptare normale. Sigurisht kemi resorte shumë luksoze, kemi ndërtime kulla të larta, ndërtime shumë cilësore, kompetitive për nga imazhi dhe cilësia me qoftë edhe me Europën. Çështja është se kjo ekonomi e krijuar, jo vetëm nga ndërtimi, sepse ndërtimi shpeshherë përqendrohet sepse është ekonomia më e madhe, sektori më i madh që kemi ne, por do të thënë jepet një lloj merite, si më thon, kësaj lloj ekonomie, po ajo nuk shpërndahet tek njerëzit, ajo mbetet tek ata që punojnë në atë sektor, ndërtuesit dhe gjithë bizneset që lidhen me to. Po kjo nuk ka ndikuar për shembull në rritjen e rrogave, në pagave, në nivelit pagave në përgjithësi, por ka ndikuar në rritjen e çmimeve. Domethënë, hyrja e parave me origjinë kriminale ka ndikuar në rritjen e çmimeve të real estate, për shembull, apartamentet, ndërtimet në përgjithësi në Tiranë janë ndoshta më të shtrenjta në Ballkan, besoj që janë më të shtrenjta dhe krahasohen me kryeqytete më të shtrenjta në botë. Dhe pastaj rritja e çmimeve përfshin edhe rritjen e çmimeve të retail, të konsumeve, të produkteve të konsumit përditshëm. Ushqime, shërbime bazike, shëndetësore, arsim, por që nuk është reflektuar tek shpërndarja, pra tek pagët. Mirë, po mos harroni. Qëllimi finali i pastrimit parave është personi me arrit me shfrytzu qatë aset. Dhe sot sa investitor kanë në pronësi banesa cilat as nuk mujnë me i shfrytzu.
kanë shumë, jashtëzakonisht shumë lokale në pronësi, kanë jashtëzakonisht shumë banesa në pronësi, plus kanë ende rritje të biznesit. Edhe kanë në pronësi asete, po edhe po e rrisin biznesin. Tash pyetja është ka. Qysh ka mundësi, do me thonë që vlera e banesave në Prishtinë me u rrit ka shpejt, dhe a jemi duke shku rrugës qysh është në Tiranë. Pra në Tiranë vlera e banesave për 1 metër katror kam rrinë në 4-5.000 euro, në Kosovë ende është 2.000, 2.500, 3.000 po sillet në Prishtinë, mirë po jemi në qatë rrugë. Qa të ndodhë në Tiranë? Në Tiranë jenë të ju pastru parat e pista. Sepse vlera e banesave me shku deri në atë pikë, atëherë pyetja është mirë, kush mundet me vlej këtë banesë? Nëse një banesë shitet 5.000 euro, ose sot në Prishtinë një banesë shitet 3.000 euro metra katror, kallëzom cili njeri, një familje mesatare mundet me arrit me e blej një banesë që është 400.000 euro në Prishtinë. Pasurimi i elitave të lidhura me krimin, ulje e demokracisë dhe varfëri për qytetarët të thjeshtë. Ky është emrusi i përbashkët i qyteteve të Ballkanit ku tolerua shpërlarja e parave të krimit të organizuar. Të ledhatuar nga ambienti ku vepronin, kriminalet që pastronin parat u kujdesën të falimentonin çdo biznes që kishte nisur nga komuniteti lokal. Ata pamundsuan jetën e konkurrentëve legal në biznes dhe nuk hezituan që në raste të caktuara edhe armët i kthenin kundër shtetit dhe demokracisë. Si profesionist, a mendon që shpërlamja e parave ju ka sjell përfitime bizneseve të Kosovës, apo mendon që kemi pas më shumë biznese që kanë falimentu për shkak të konkurrencës jo fair? Po, vetë fakti që mjetet të cilat kanë hyrë në sistem, se qëllimi i pastrimit të parave është futja e parave në sistemin tatimor, sistemin ekonomik edhe në sistemin përgjithësi financiar të një shteti, në kupton që krijon pabarazi në të bërit biznes. Për arsye se bizneset të cilat janë bizneset të rregullta, biznese korrekte dhe të cilat i pagojnë obligimet qoftë doganore apo tatimet, janë në pozitë të pavolitshme në këto raste, për arsye se bizneset, siç e ceka edhe më herët, bizneset të cilat janë të prira apo bëjnë përpjekje për të bërë pastrimin e parave, qëllim e kanë fryerjen e qarkullimit dhe pagesën e tatimit. Dhe në këtë mënyrë, momentin që mjetet hyjnë në sistem, atëherë vetë kjo nuk kupton që këto biznese kalojnë në një pozitë shumë më të mirë financiare, qoftë likuiditetit apo mundësive për marrjen e kredive ndaj banka komerciale apo institucioneve tjera mikrofinanciare. Ne do të kthehemi në retrospektiv të zhvillimeve ekonomike dhe të marrim praktikat e shteteve më moderne, këtë rast të shteteve perëndimore. Në asnjë rrugë dhe në asnjë mënyrë pastrimi i parave nuk ndihmon zhvillimin ekonomik. Pastrimi i parave ndihmon vetëm zhvillimin e organizatave kriminale, të cilat organizata kriminale në një të arme do të na rrezikojnë sigurinë tonë nacionale, personale, të familjeve dhe fëmijëve tonë. Nëse ne jemi të përkushtuar të luftojmë pastrimin e parave, ne do të kemi shoqëri të zhvilluar dhe fëmijët tonë do të jetojnë në një ambient të pakontaminuar. Kemi dëgjuar shumë arsyetime të tilla, kur thonë, po disa shtete janë zhvilluar duke marrë përbazë pastrimin e parave. Asnjë shtet nuk zhvillohet duke marrë përbazë pastrimin e parave. Këto shtete ja vlejojnë organizatave kriminale që ta marrin drejtimin e shtetit, ku gjithçka varet nga bosi, ku vullneti i qytetarëve pasqyrohet vetëm në letër dhe jo në realitet. Në ato shtete ku pastrimi i parave e ka marrë hovin gjoja të zhvillimit ekonomik, aty kemi një organizatë kriminale në nhije, e cila përcakton kush do të jetë polici, ushtari, doganjeri apo edhe zyrtari shtetëror. Në asnjë formë Kosova nuk do të mund, apo vendi ynë nuk do të mund të zhvillohet me para që na vijnë nga rrugët e grupeve të ndryshme kriminale. Shikoni, shpërlarja e parë mund të më na prunë neve objekte jashtëzakonisht mira në Kojshi, pra në lagjën tonë. Mirë po, shpërlarja e parë nuk sjell zhvillim ekonomik. Pra në përshtypjet parë na mundna me thonë që është zhvillu Prishtina, çfarë objekte të mëdha. Mirë po nuk sjell zhvillim ekonomik. Pse nuk sjell zhvillim ekonomik? E para, atë po e marrim sektorin e ndërtimit që folëm shumë. Nëse un jam biznes që merrem me ndërtimtari dhe ju marr që 20 vjet me atë punë, dhe jam duke ndërtuar një objekt, e ndërtoj me parë, domethënë që prej hallallit që thojnë, me parë të cilat nuk janë në rrugë ilegale që unë i ku marr ato. Dhe unë arri me dalë në shitje të një banese 1.500 euro metrën katror.
Mirë po banesa jam nuk është çast cilësore sa është e konkurrentit tem, i cili ka ardhur, ka investuar jashtëzakonisht shumë luks, ka investuar parë, domethënë të mëdha ato, dhe prap e shet 2000 euro metrin katror ose e shet sa unë që e shes metrin katror. Me automatizëm pra krijohet një konkurrencë e padrejtë mes bizneseve. Pra pastrimi i parave në thelb krijon konkurrencë e padrejtë mes bizneseve. Konkurrenca e padrejtë mes bizneseve nuk kupton që biznesi që nuk është të pastru para, ka me falimentu. Nuk ka rrugë tjetër. Nëse unë sot e kam një kompani të taksive dhe i kam disa vetura që i kam në qarkullim, dhe veturat e mia kushtojnë ka 15.000 euro. Mirë po nesër vjen dikush që don me pastru para dhe vjen me vetura 50.000 euro, në cilën ka hyjti? A zgjedh kerrën tam apo e zgjedh kerrën e personit i cili është jashtëzakonisht luksoz? Pra, në secilën fush që hyn pastrimi i parave, në secilën fush që hyn parja e pist, çaja fush ka me shku duke ra. Në ndërtimtari, në shërbime, në çfarë do shërbimi tjetër, pra biznesi që ka pastrimin e parave shkon duke u zhvillu, biznesi normal shkon duke falimentu. Po na kemi rastin e grupit kriminal të Mitrovicës Veriut, apo grupit, siç njihet në opinion të grupit të Radojqiqit, i cili i zhvillon të gjitha veprimtaritë kriminale që kanë më lart dhe me pas nëpërmes organizimit politik apo nëpërmes partive politike synon që të këto mjetet i fos në sistem. Goditja e këtij grupi është sinjali i qartë edhe për të gjitha grupet tjera se sistemi i Kosovës nuk do të lejon që një band kriminale me anë të pastrimit parave të vë shtetin në dilemë të ekzistimit apo të mos ekzistimit. T'ja them të qartë, në asnjë rast nuk kemi vërtetuar gjatë hetimeve tona se parat e krimit kanë sjellë zhvillim. Përkundrazi, kanë dëmtu ekonominë e vendit dhe kanë cënu rendin juridik dhe sigurinë e vendit. Përderisa në Kosovë statistikat zyrtare tregojnë se numri i rasteve të hetuara të shpërlarjes së parave nuk është i lartë. Hetimet e autoriteteve jashtë vendit kanë nxjerrë prova se vendi mund të përdoret për shpërlarje të parave të fituara nga veprimtaria kriminale jashtë dhe brenda Kosovës. Mafia ballkanike tashmë është faktuar në disa raste që e ka përdorur territorin e Kosovës për aktivitete kriminale dhe autoritetet dhe ekspertët nuk përjashtojnë mundësinë që kjo të përdoret edhe për shpërlarjen e parave. Kohëve të fundit, bazë informatave të inteligjencës që i kemi, shumica parave cila është duke lëvizur është vjen nga Anglia. Janë punët anglezë, qytetarë tonë dhe të vendeve të rajonit të cilët punojnë atje, e lëvizin poundin anglez në për rajon pa e deklaruar. Mirë po, këto informata i kemi të gjithë ne, të gjithë administratët doganore, të gjitha shërbimet policore dhe automjetet me targa të regjistrimit nga ky vend, konsiderohen si automjete me risk dhe kontrollohen çdo hyrje dhe dalje gjatë rrugës prej Anglisë deri në Kosovë apo me tutje. To answer your question very directly, yes, there is a possibility, not that it might end up in Kosovo, that it already end up in Kosovo in some of the projects. Yes, we have official confirmation of such cooperation in the SOCTA 2024. This is the latest document that was published. According to that document, on a cigarette smuggling route, it's actually the cigarettes come from either predominantly port of Durrës through Montenegro and then go through Kosovo, and it is distributed further on. So it is the clear link between organized crime in Montenegro and Kosovo is visible from that report. Although they did not disclose what amounts we are talking about, they didn't disclose how big those groups are, and most importantly, they didn't disclose what are the efforts to suppress activities of these groups. Nga hetimet që i keni pas deri tash, këto grupe, këto 16 grupe, a kanë pas lidhje edhe me grupet të cilat kanë bazë në Kosovë ose kanë veprimtari në Kosovë? Në fakt, nga analiza që ne bëm në prokurorinë e posaçme, rezulton një rast shumë i suksesshëm që ne kemi pasur me Prokurinë Speciale të Kosovës. Ka qenë një hetim i dyanshëm, Prokuria Speciale e Kosovës dhe Prokuria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, e cila ishte në fushën e krimeve kibernetike dhe mashtrimit kompjuterik. Konkretisht të dyshuarit në këtë rast kishin shfrytzuar hapësirat ligjore për regjistrimin e disa subjekteve ekonomike në Kosovë me objekt dhënje konsulence dhe dhënje të shitje të shërbimit telefonik nëpërmjet internetit VoIP.
Dhe në këtë rast ka qenë një skem shumë e specifikuar, sepse viktimat e krimeve të mashtrimit bënin transfertat në llogaritë bankare të kompanive Guack, të cilët kontrolloheshin nga autorët e krimit, dhe mandej nëpërmjet faturimit fiktiv të shërbimit të konsulencës, si dhe të shërbimit telefonik VoIP, ato transferoheshin në Republikën e Kosovës dhe në subjekte ekonomike në Shqipëri. Mund të them që në këtë rast në Kosovë janë sekuestruar 1.5 milion euro në llogari bankare dhe po ashtu në Shqipëri janë sekuestruar vlerat konsiderueshme pasuri të luajtshme të paluajtshme në llogari bankare. Ka qenë një operacion shumë i suksesshëm. Aktualisht këtu ne kemi në proces gjykimi të dyshuarit për veprën penale të mashtrimit kompjuterik të kryer në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, kurse në prokurorinë speciale janë duke u gjykuar për pastrimin e produkteve të veprës penale. Së fundmi shikojmë edhe mënyra të tjera alternative që tregon që mund të ketë një ngopje të investimit ose të hedhjes së parave të pista në ndërtim, se shumë nga grupet e hetuara së fundmi nga SPAK-u po ose blejnë lingotari ose investojnë në kriptovaluta. Ka qenë një nga grupet cilës sapo është goditur së fundmi dhe janë sekuestruar $10 milion të investuar në kriptovaluta, të cilat rinë në portofolet huaja në Belgjik, pra ruheshin atje. Pra shikojmë edhe krimi organizuar që mbi ngopur aktualisht me investime në ndërtim dhe shikojmë një diversifikim të portofolit tyre. Ky është një fenomen i ri, jo vetëm te ne, mirë po edhe në shtetet e tjera, dhe përderisa ne deri kohëve të fundit nuk kemi pas edhe legjislacion i cili e rregullon tregtimin me kriptovaluta dhe nuk kemi biznese të cilat janë të licencuara faktikisht nga ndonjë institucion shtetëror i cili e bën rregullimin e kësaj fushë veprimtarie, mendoj se mund të ofroj hapësirë për përdorim me qëllim të shpërlamjes së parave. Kriptovalutat është një fushë e re edhe vërtet paraqet rrezik për shkak që nuk mund të kontrollojmë lëvizjen e tyre. Ne kemi bërë një punë të mirë së bashku me policinë e Kosovës, kemi pas disa aksione në shkatrimin e fermave. Mirë po, deri për vetëm sekuestrimin atyre pajisjeve, ne nuk kemi arritur të gjurmojmë ato mjete apo të nxjerrim ato mjete të cilat kanë qenë të prodhuar nga këto pajisje të kriptovalutave. Kjo është një fushë e re, e cila vërtet kërkon fokus nga gjitha agjencionet e zbatimit të ligjit, edhe trajnime se si mund të nxjerrim ato mjete të cilat janë në ato valleta, në ato kuletat të cilat i kanë krijuar qytetarët dhe i ruajnë ato mjete. Ke marrë pjesën në hulumtimet të Panama Papers edhe të dokumenteve të cilat kanë dalë prej atje. Çka është mri? Çfarë baza të transaksioneve të dyshimta janë mri mos zbuluar në Kosovë, sidomos tek tregu i duhanit? Realisht, sa i përket Panama Papers, krahasuar me shtete tjera, na kemi pas shumë pak zbulime, sepse mujmë me thonë që jemi ekonomia ende e re, dhe shumë prej biznesmenve ende në atë kohën kur janë zbulu, nuk kanë arrit me i kuptu komplet legjislacionin, edhe ka qenë pak me thjeshtë na, edhe me shpalla parën, edhe me ik tatimeve, edhe me ik normalisht me i fsheh bizneset që i keni bo fiktive. Prej atëherë dhe i tash normalisht situata ka ndryshu. Sot me dal një rrjedhje dokumente, besoj që kanë me dal shumë ma shumë njerëz që bojnë pastrimin e parave. Megjithatë, sa i përket duhanit, ne kemi pas bërë një hulumtim jashtëzakonisht madh disa vite më herët, së bashku me krejt shtetet e rajonit, cilëm na kemi zbulu qysh një markë e caktuar e duhanit, e cila është prej Egjiptit, është prodhuar një herë në Malzi dhe pastaj ka tentuar me ardhmë me prodhu në Kosovë. Mirë po në Kosovë nuk kanë arritur, domethënë nuk është pranuar me u prodhu çaj në Kosovë, pastaj kanë vazhduar dhe kanë prodhuar në Shqipëri. Po gjithë ky hulumtim që ka zbuluar është që rrjeti i bizneseve, të cilët kanë qenë të lidhura me kontrabandën e duhanit, me mashtrimet që e mbo përmes kontrabandës së duhanit të ndryshme, e kanë pas bazën edhe në Kosovë. Pra ne kemi arrit me i dokumentu që kanë qenë të paktën 5 biznese të hapura në Kosovë, shumica atyre në një adresë të vetme dhe shumica atyre në një adresë cilën as zyrës kemi mujt një avgjet. Dhe normalisht gjithë rjeti që ka qenë i lidhur edhe me politikën e Malzi, po ashtu ka qenë i lidhur edhe me bizneset jashtëzakonisht të fuqishme në Kosovë, cilat e kanë zbulu këtë rjet të kontrabandës dhe normalisht bizneset që kanë qenë të hapura në Kosovë, dokumentet e atyre bizneseve janë shfryzu vetëm për tregtim të mallrave. Pra, malli nuk ka hyrë fare në Kosovë, vetëm është ble prej një shteti X, për shembull prej Bosnjës,
dhe është nisë mu eksportu në Greqi ose në Britani të Madhe. Dhe biznesi që ka qenë në pronësite atyve cigareve që është bo kontrabandimi, ka qenë prej Kosovës dhe normalisht dyshimet ashtu normalisht që edhe për pasim parave, sepse ato para kanë mujtë me ardhë në Kosovë dhe nëse kanë hirë në sistem të Kosovës bankar, atëherë me siguri janë pastru dikum, po këtë pjesën e dytë na nuk kemi arrit me faktu deri në fund. A ke vrejtë që e ka hetu dikush shpërlarën e parë në këtë rast? Na shkrimet e kemi publiku, ajo është përkthyesën në anglisht, gjitha shkrimet e kanë marrë dhënë, gjithë skema e kësaj kontrabande e ka marrë dhënë. Nëse flasim për hulumtime që në publiku para 5-6 vete dhe ende sot nuk kemi asnjë akt akuzë, asnjë hetim, unë atëherë them që edhe nëse i kanë hetu, i kanë mshef ose i kanë hetu për t'i mbyllur.